Mir, da wind fmiet, që t'lutem e për fmiet. Davideve, për kemeve të sakshu, akoma se kanë bushur moshën. Kështu për të lumt. Haleluja. Sot në fakt kemi edhe antaren më të re të kishës tonë. Grisin e vogël, e cila ka arvër, një duar trokitje për Grisin, po me qëtësi, ashtë. Se mbaj më njërë gjithash një duar trokitje për një fëmijë të vogël para ca vitesh edhe, ja, Grisin një tjarë, fëmija, kështu që mirë. Për fëmijët që kam këtu, duhet lexoj një varg nga Bibla, e kam edhe për predikimin, por dua ta lexoj edhe për juve. E kam edhe për ato të cilët janë duke ndjekur online. Jezusi në një vend thot kështu: çka zemra nxjerr goja. Kjo është edhe për fëmijët e vegjël, edhe për fëmijët e perëndis. Çfarë ka zemra nxjerr goja? Me një fjalë, në qoftë se goja nxjerr llafet këqija, dakord? Do të thotë që zemra jote ka gjëra të këqija, mendon gjëra të këqija. Këtë e thot fjala e Jezusit. O na njeh neve Zoti, o nuk na njeh njëri tjetër. Bibla thot që çdo fije floku në kokën tonë është e numëruar nga Zoti. Aq shumë di Zoti për neve. Edhe thot, njeriu i mirë nga thesari i mirë i zemrës nxjerr gjëra të mira. Por njeriu i lig nxjerr gjëra të liga nga thesari i tij i lig. Por po ju them se ditën e gjykimit njerëzit do t'japin llogari për çdo fjalë të kotë që kanë thënë, sepse në bazë të fjalëve të tua do të drejtësohesh dhe në bazë të fjalëve të tua do të dënohesh. Mirë, kështu që secili prej nesh, edhe fëmijët e vegjël, se ke parasysh neve prindër nganjëherë kur fëmijët flasin edhe i thon vapet thon thotë një fjalë të keqe, budalla ose ke parasysh këtë fjalë edhe thon të keqe nona, ke parasysh do të thotë që ashtu do, sa i vogël dhe qytari i vogël ka filluar të flasi. Neve duhet kuptojmë që ne jemi duke i mbushur thesaret. Bibla thot thesari i zemrës. Neve jemi duke i mbushur zemrat e fëmijëve tan me thesare, domethënë të mira, në bazë të asaj që flitet në shtëpinë tonë, atmosferën që neve kemi. Prandaj me anë të fjalës neve i çojmë fëmijët në rrugën e duhur ose në rrugën e gabuar. Amen. Kështu që le të lutemi sot për këtë gjë, për fëmijët tanë, për Gresin e veçanti, por edhe për gjithë fëmijët e tjerë. Zot Perëndi, neve sillem përpara Teje fëmijët tanë. Fëmijët e tu, Zot Perëndi, që Ti na ke dhënë përgjegjësitë, kujdesemi për ta. Edhe Gresin e vogël, midis të gjithëve, Zot Perëndi. Dhe lutemi, Zot Perëndi, për shëndet në jetën e tyre. Lutemi për mbrojtje, Zot Perëndi, mbrojtje të shëndetit, mbrojtje të mendjes tyre, mbrojtje të zemrave të tyre, të thesarit që ndodhet brenda tyre. Amen, Gresi. Haleluja. Edhe lutemi, Zot Perëndi, që na japësh urtësi, neve si prindër, që të krijojmë një atmosferë të tillë në shtëpitë tona, në mënyrë që fjala që del nga goja tyre është fjala që ushqet, fjala jote, fjala e Perëndis, fjala që sjell drejtësim dhe që na shpëton neve, Zot Perëndi, nga dënimi dhe nga i ligu. I bekojmë fëmijët tanë, bekojmë Gresin e veçanti, Zot Perëndi. Amen. Haleluja. Mirë, shkoni tani. Haleluja. Kemi gjithashtu sot, tani kemi disa veta që unë i shikoj për herë të parë dhe i vlerësoj që keni ardhur, edhe për guximin që keni, mbani distancat, gjithmonë ju sigurojmë ato, domethënë, mbajtjet e higjienës aty sepse kemi dëshirë pasaj që të përshëndetemi me njëri tjetrin, por që dua të vlerësoj në fakt Sevdën që ka ardhur, sepse Sevda ne kemi qenë duke lutur për ty. Ti kishe nevojë për një operacion edhe qëvoj kjo situata e Covidit gjatë kësaj kohe, kështu që ta shtynë. Unë vetë kam patur të njëjtën situatë, domethënë gur në tëmë, unë i kisha në veshka. Por ishin jashtëzakonisht shumë të dhimbshme. Unë vuajta për 11 ditë, nuk e di se sa ta kanë shtyrë ty operacionin. Kështu, kemi qenë duke u lutur në fakt, po. Kemi qenë duke u lutur edhe vlerësojmë që ka ardhur sot me dhe Zotit bekoft. Zotit bekoft. Haleluja. Haleluja. Mirë. Fjala
që lexuam këtu, e lexuam për fëmijët dhe thash është një fjalë që fëmijët e kuptojnë, kështu që thash t'ia them fëmijëve përpara se ti dërgojmë atje. Flet për fjalë që na drejtsojnë dhe për fjalë të cilat na çojnë në dënim. Ndërkohë nëse ne shkojmë disa kapituj tek Ungjilli sipas Jonit, kjo ishte nga Mateu kapitulli 12 vargjet 35-37. Dhe nëse ne shkojmë tek Gjoni kapitulli 12 vargu 48, 47 në fakt 48 më poshtë thotë kështu. Nëse ndonkush I dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson, unë nuk e gjykoj, sepse unë nuk kam ardhur ta gjykoj botën, por që ta shpëtoj botën. Kush më hedh poshtë mua dhe nuk I pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjala që kam folur, ajo do ta gjykoj atë në ditën e fundit. Sepse unë nuk fola për vetes sime, por ati që më dërgoj, a I më ka urdhëruar që duhet të them dhe të shpall. Dhe Jezus si këtu na flet neve për fjallën e ti, dhe a I thot që unë nuk kam ardhur që ta gjykoj botën, por që ta shpëtoj atë. D'akord? Por fjalla të cilën Jezus I thot, është një fjallë të cilën neve duhet ta pranojmë, duhet ta besojmë, duhet jetojmë si pas asaj fjale. Dhe në qovë se neve besojmë dhe jetojmë si pas asaj fjale, Biblia thonte, tek ai pasazhi tjetër, thonte që ne e drejtësojmë veten ton me anë të fjales që neve themi. Fjala që themi është fjala e besimit, e pohimit. Është një varg tjetër në Bibël tek Romakët, kapitulli 10, vargu 9, I cili thotë që në qoftë se ti, me gojën tënde, me zemrën tënde beson, dhe me gojën tënde e rrëfen Zotin Jezus Krisht, që vdiq për ty, dhe në ditën e tretë u ringjall për së vdekurish, Biblia thotë që do të shpëtohesh. Dhe po ashtu thuhet, pak më poshtë thuhet që kushdo që do e therrasi emrin e Zotit, do të shpëtohet. Në qoftë se e beson, thërret emrin e Zotit dhe do të shpëtohet. Sot unë dua të vazhdojmë përsëri me veprat e apostujve dhe me një histori tjetër, dhe është një histori e cila është pak e dëshpërueshme nga mënyra se si zhvillohet. Ju e mbani mend Palin, neve folëm se si Palin e drejtoi fryma, nuk e lejoi të shkonte nazi, por e çoi në Maqedoni. Maqedonia I predikon, për shkak të predikimit shpëtohen shumë njerëz, e pranojnë shumë njerëz, shpëtohen ata dhe familja e tyre, por pastaj na thuhet që gjithashtu edhe u fut në burg. Dhe Pali, për shkak të besimit, hëngri burg her pas here, do hynte në burg, dilte nga burgu, hynte në burg, dilte nga burgu. Dhe asnjëherë ama, megjithëse hynte në burg, asnjëherë nuk hoqi dorë nga predikimi I fjalës. Ke parasysh kur ti ndonjëherë shkon brenda në burg, domethënë aty brenda mundohesh që ti atesh kush është ligji I tokës. Edhe në bazë të ligjit të tokës ti thua domethënë si ta rregulloj tani që ti jem konform me çfarë thot gjykata, me çfarë thot ligji në mënyrë që unë të shpëtoj. Por Pali nuk ishte një njerëz I tillë, nuk ishte një njerëz kompromisesh. Dakor, kështu që kur neve shkojmë brenda thjellëm e themi, jo, nuk e kam bërë këtë, nuk e kam thënë kështu, nuk e kam parë kështu, nuk kam bërë këtë gjë, gjitha me radhë. Kurse Pali kur shkonte brenda, ishte interesant se ai vazhdimisht fliste dhe mësonte të njëjtit mesazh që kishte folur më përpara. Le ta lexojmë kështu që në njërën prej situatave, ai shkon edhe na burgoset. Dhe kur na burgoset, thuhet që midis shumë marrëdhënie që kishte me gjyqtarin ose qeveritarin që kishte emrin Felix, kalojnë 2 vjet në burg marrëdhënie me Felixin. Dhe këtu thuhet, do të hapim Biblën tek Veprat e Apostullit kapitulli 24, vargjet 25 deri në 27. 24, më falni, deri në 27. Dhe këtu thuhet, pas disa ditësh Felixi, që kishte ardhur me gruan e tij Druzila, që ishte judea, vini re po na jep neve një element, ishte judea, se ky vet nuk ishte judeas, ky ishte romak, por gruaja ishte judease. Dërgoi ta therrasin Palin dhe e dëgjoi lidhur me besimin në Krishtin.
Por ndërsa ai po fliste për drejtësi, për përmbajtje dhe për gjyqin e ardhshëm, Feliksi shumë I trembur u përgjigj. Për tani shko dhe kur të kem kohë do të të dërgoj të të therrasin. Njëkohësisht ai shpresonte se Pali do t'i jepte para, rryshfet pra, që ta çlironte nga burgu. Dhe prandaj e thëriste shpesh dhe bisedonte me të. Vini re pra, është një situatë që ai dëgjoi mesazhin, dëgjoi besimin për Jezus Krishtin, dëgjoi për drejtësi, për mbajtje dhe gjyqin e ardhshëm dhe thuhet që ai e thëriste her pas here dhe fliste me të. Si u mbushën 2 vjet, pra 2 vjet ai bisedon me Pali bisedon me Feliksin. Si u mbushën 2 vjet, Feliksit ia zuri vendin Pons Festi. Pons Festin, falni. Dhe Feliksi, duke dashur t'ua bëj qepin judenjve, e la Palin të lidhur. Kemi një histori shumë të ngjashme me historinë e Jezusit, I cili po shkonte drejt vdekjes së tij në kryq, edhe ishte me Pons Pilatin, dhe Pons Pilati megjithëse shikonte që Jezusi ishte I drejtë, nuk ishte bërë asnjë gjë, nuk ja mbante ta lironte, sepse ishte përpara një lloj gjyqi ose opinioni shumë të fuqishëm të kohës të judenjve. Po kështu edhe Feliksi nuk e lironte dot apostullin Pal për të njëjtat arsye, dhe në qoftë se neve do të shkojmë pak më vonë, thuhet që pas Feliksit vjen një Pons tjetër, Pons Festi, edhe ky Pons Festi e mban për vite të tjera me radhë Palin brenda, madje bëhet një lloj gjyqi, pas një lloj gjyqit vendoset në një anije për t'u çuar në Rom për t'u gjykuar edhe atje. Dhe të gjithë këto për shkak të frikës judenjve thuhet, nuk e lënë të lirë Palin. Thonin që Pali nuk gjem asnjë gjë të gabuar tek Pali me gjërat që thot dhe me gjërat që ka bërë. Nuk gjem asgjë të gabuar. Porse neve nuk na e mban për shkak të frikës së judenjve. Gjë e parë që neve shikojmë këtu pasazh është që për gjithë secilin prej nesh, sepse secili prej nesh ka potencialin që në besimin e Jezus dhe në fuqinë e frymës, secili prej nesh ka potencialin të jetë një apostull Pal. Dakord? Një apostull Pal. Secili prej nesh. Ju thoni, po prit, si qysh tek? Secili prej nesh ka fuqinë, ka potencialin të jetë një apostull Pal. E dini pse? Sepse Pali ishte shumë I lik, I vriste, I priste të krishterët e gjithë këto me radhë, por pasi takohet me Jezusin, beson tek Jezusi, shpëtohet dhe bëhet dishepull, kalon vite për të mësuar fjalën e besimit, pra një gjë që secili prej nesh mund ta bëj, pra ai u bë një dishepull, secili prej nesh mund të bëhet një dishepull. Dakord? Qëndroi këmbgulim, mësoi fjalën e Perëndis, u pagzua me frymën e shenjtë, u fuqizua nga fryma e shenjtë dhe shkoi për të ndarë ungjillin. Pra secili prej nesh ka të njëjtin potencial. 12 dishepuj, 12 apostull gjithashtu kishin të njëjtin potencial, se ju mund të thoni, po mirë, Pali ishte me shkollë të lartë, se Pali flet shumë për shkollën e tij të lartë, që kishte studiuar, ishte njohës I ligjit e gjitha këto merra. Por apostujt e tjerë ama që ne e dim ishin peshkatar. Disa ishin të grambledhës, ndoshta dinin mirë matematikën, por disa ishin peshkatar. Madje ai I cili mendohet se ishte kreu më I madh I kishës së hershme, Pietri, ishte peshkatar. Por të gjithë patën potencialin për të bërë apo se çfarë sillte të ndryshimin tek ata. Do ketë dy gjyqe. Një është gjyqi I njerëzit dhe tjetri është gjyqi I Perëndisë. Gjyqi I njerëzit është një, po shikonim një film para ca ditësh, edhe ishte shumë interesant me disa persona të cilët kishin marrë mbi veten e tyre për shkak se ligji I vendit në Amerikë, domethënë, nuk ishte një ligj I cili më tepër po jepte avantazh të pasurve, të fuqishmëve, të gjitha këto me radhë, për shkak të kësaj këto kishin marrë në dorë vetë gjyqësi ose vetë drejtësi, siç ne e dëgjojmë edhe në Shqipëri. Nëse shteti nuk bën këtë gjë, nuk e dënon këtë kriminal, neve do të biejmë në vetë gjyqësi, kërcënojnë nga njerëzit apo jo. Dhe një shprehje aty ishte një shprehje që ishte shumë interesante. Dhe tha, megjithëse sepse polici po I thonte që po shiko,
Personi këtu ka zbatuar ligjin. Dakord? Dhe ky tha, për shkak se personi ka zbatuar ligjin që ka vendosur njeriu nuk e bën këtë, pse është ligji, nuk e bën këtë gjë të drejtë. Për diçka që neve duhet kuptojmë në këtë botë, është që sa do të mundohet bota, të jetë e mirë, të vendosi ligje dhe gjithë këto me radhë, për shkak se është ndërtuar nga njerëzit dhe njerëzit janë mëkatar, është, nuk është imune ndaj korrupsionit. Dakord? Dhe për shkak se nuk është imune ndaj korrupsionit, normalisht shpeshherë në gjyqin e botës, në gjyqin e njeriut, neve mund gjykohemi her pas here keq. Dhe në qoftë se neve gjykohemi keq për shkak të fjalëve që kemi thënë, për shkak të asaj që neve bëjmë, për shkak të besimit që neve kemi, kjo nuk do të thotë që neve duhet ta kompromentojmë mesazhin e ungjillit tonë. Kjo është ajo që ndan neve nga 12 apostujt edhe nga Pali. Pali nuk e kompromentoi thirrjen e tij. Pietri fillimisht e kompromentoi thirrjen e tij, por kur u bind që Jezusi u ringjall, dhe Jezusi u ringjall, dhe Jezusi ishte i gjallë, dhe pasi u pagzuave ai me frymën e shenjtë, Bibla thotë që ai me guxim fliste përpara njerëzve. Kjo është gjëja e parë që neve duhet kuptojmë. Sepse Jezusi në fjalën e tij na thot neve që në radhë të parë, çfarë është ajo që neve kemi brenda është ajo që del jashtë. Dakord? Kush është thesari jon? Kush është thesari i zemrës tonë? Cilat janë fjalët që neve themi çdo ditë? Para ca kohësh un kam predikuar një herë në lidhje me lutjet edhe kam thënë që a e dini juve që gratë me statistik flasin rreth burrat flasin 15,000 fjalë në ditë. Dakord? Kush më shumë, kush më pak? Ai që është fjalë pak, mendoj që flet 10,000. Dakord? Por burrat flasin rreth 10,000, 15,000 fjalë në ditë. Dhe besoj diktaturi, 15,000 fjalë në ditë flasim neve. Por gratë flasin 25,000, 30,000 fjalë në ditë. Thot një shkencë tjetër e vërtetuar thot që neve, se cili prej nesh ka atë dhe më thënë, ka në natyrën e vetë që fletë shumë se fletë pak. Dakord? Por ama ka një, i ka të numruar a fjalët që thotë në ditë. Letë themi të marim dritën. Letë marim njërën prej nesh. Një grua për shumë që fletë 25,000 fjalë. A dini juve që pasi ti konsumon 25,000 fjalë në ditë, të mbyllet goja? Dënë, vetë veti ju është tepër kështu. Në qofë se ti në fillim të ditës fletë 25,000 fjalë, vaje që e numrin, është në natyrën tënde që ti fillon edhe që të qetësohesh, nuk flet. Dakord? Unë për shembull e kam punën time ta tillë që punën, shërbesën e gjithë këto don, që para ditë mund të flas me shumë njerëz. Flas e konsumoj unë atë, dakord? Se dika nga ana tjetër, nuk para fletesh përpara kompjuterit, kështu që kur flet vjen në darkë, flete. Kë fersh? Okej, se këtë po dëgjojnë edhe njerëzit online. E kam fjalën që nuk e çati bësh sepse kjo është termi, domethënë mënyra se si neve flasim. Por për çfarë unë kam këtu është kjo që nëse neve flasim 15,000 fjalë në ditë apo 25,000 fjalë në ditë, pyetja për neve është, sepse Jezusi tha, çfarë ka thesari i zemrës atë nxjerr? Çfarë po nxjerrim neve nga ajo? Domethënë neve vetë mund të gjykojmë sepse Bibla thotë që është edhe ti e drejtëson veten tënde, ose e bën veten tënde të dënohet. Me anë të fjalëve që neve nxjerrim nga goja. Tani, kjo fjalët që neve nxjerrim nga goja, neve duhet të kuptojmë këtë që fjalët që neve nxjerrim nga goja nuk janë e keqja. Dakord? Fjalët ti s'ke çat bësh, ti ato 25,000 fjalë që ke ti do t'i nxjerrësh se përndryshe të bëhet stres nëse nuk i nxjerr. Ti duhet t'i nxjerrësh ose 15,000 nëse je burr. Dakord? Ti ato duhet të nxjerrësh, përndryshe të bëhet stres, të bëhet helm brenda. Pra ti duhet të nxjerrësh. Çështja është që fjalët janë tregus i asaj që është brenda. Pra problemi nuk është fjalët, por është çfarë është brenda vetes tënde dhe vetes time. Kështu që nëse neve jemi gjatë gjithë kohës duke futur brenda vetes tonë thesarin që është Perëndia dhe fjala e tij, vetë vetiu nuk ka çë të dalë tjetër jashtë. Por nëse neve fusim brenda gjëra të tjera, e influencojmë veten tonë me gjëra të tjera të jetës, me shoqërinë, me televizorin, me internetin, me gjitha këto me radhë, dakord? Kjo është
Nuk është se e them unë, dakord? Unë vetë mund të jem fajtor, bashkëfajtor, bashkëmbëtar me juve në këtë. Nëse ne lejojmë këto gjëra, nuk meditojmë në fjalën e Perëndis, në fund fare të ditës ato 25.000 apo 15.000 fjalë që neve i themi, do të jenë çfarë ka thesari zemrës. Pra, fjalët tona janë tregus. Kështu që secili prej nesh mund të fillojë të mendojë në fund të çdo dite. Nëse mund ta bëni prov një javë, dy javë, tre javë, fillon e meditoni, çka kam folë sot? Me kë fola, kjo mbahet më në kovaj, se nuk është se keni folur me vete, dakord? Keni folur me njerëz të tjerë. Nëse keni folur me njerëz të tjerë, mund të filloni vetë mendoni çfarë kam folur sot. Fola për këtë gjë, fola për këtë gjë, fola për filanin, e kemi fillon edhe dalin ato pastaj. Fola për filanin. Pastaj, fola mirë apo fola keq? Kur fola për filanin, u lutem për filanin apo e sham filanin, e dënuam filanin, e gjitha këto me radhë. Pra, çfarë ka thesari I zemrës është ajo që neve nxjerrim dhe Bibla thot pasaj Jezus thot nga ligësia e zemrës nxjerrim gjërat e liga nga goja jon. Dakord? Por fjalët janë ato të cilët vendosin gjyqin dhe ky është një gjyq I cili nuk është gjyq ndaj njeriu, me anë njeriu por është një gjyq që shkon tek Perëndia, sepse Bibla thot që në ditët në gjykim çdo fjalë e gojës ton do të vlerësohet. A dini ju që çdo gjë regjistrohet? Un nuk e imagjinoja dot që regjistrohej çdo gjë. Mirë, por përpara ca ditësh me Joelin po shikonim një dokumentar, edhe a dini se çfarë? Tani njerëzit kanë filluar të regjistrojnë çdo gjë. Në Kinë për shembull, I cili është një vend komunist anti-krisht, anti-krishterë gjitha këto me radhë, thuhet që çdo njeri skanohet, nuk e di, se sa herë 25 herë në ditë skanohet fytyra, domethënë nuk e ku të shkosh, nuk e ku të lëvizësh, nuk e ku të rrshjasësh. Dhe të gjithë telefonat që neve kemi nëpër xhepat ton, vetvetiu, domethënë juve mendoni se jo, por faktikisht çdo gjë është e dëgjueshme, çdo gjë është me potencialin për të dëgjuar. Do vi një ditë që Antikrishti do të vi. Edhe o po piqen kushtet që Antikrishti të vi në këtë tokë, o nuk ka më. Domethënë Ato fjalë që thuhen në Bibël që thuhet që njerëzit nuk do kenë aftësi nëse nuk besojnë, jo nuk besojnë, por nuk I binden bishës, nuk I binden Antikrishtit, dakord? Nëse ato bëjnë diçka të tillë, nuk do të mund pa shenjën e tij, nuk do të mund të blejnë apo të shesin, nuk do të mund të ekzistojnë dot në këtë shoqëri, të operojnë në këtë shoqëri. Dakord? Tani pse po e them unë diçka të tillë? Gjyqi I palit nuk ishte shumë I keq apo shumë I mirë se sa gjyqi që do vi në fundin e botës I njeriu në radhë të parë. Se do ketë një gjyq të njeriu. Edhe këtë gjyq të njeriu do ta drejtojë Antikrishti. Do jetë e ligjshme, po nuk do të jetë e drejtë. Dhe çështja për neve është a do mundemi neve të mbajmë thesare brenda, sepse nuk ka të bëjë me do ta mbaj gojën mbyll kur të vi, sepse jo, ka të bëjë me çfarë ke futur brenda. Jeremia në djathën e vjetër thuhet që fjala e Zotit ishte aq e fuqishme sa që ishte si zjarr në kockat e tij. Pra Jeremia nuk bënte dot gjë tjetër veç se të fliste fjalën e Zotit. E dini se çfarë e bëri Jeremia fjalën e Zotit dhe burgosi. Për shkak të fjalëve ai u burgos. Kishte çfarë I ndodhi Jeremias. Për shkak të fjalëve, pali, burgoset, dhe nëse lexonim me kujdes, ai nga veprat 24 dhe deri në fund tek veprat 28, Bibla thotë që ishte në burg, në burg, madje veprat 28 mbyllet një çik sikur pa fund, sikur nuk ka fund. Dini pse? Sepse ndoshta edhe sekretari I tij Luka u burgos dhe nuk kishte mundësi më të shkruante apo të bënte diçka. Dhe ne e dimë që pali u ekzekutua për shkak të besimit të tij. Pra një gjyq njerëzor si ai gjyqi që do të ndodhë në fund fare të botës. Çfarë ishte thesari që pali kishte brenda vetes tij? Tepër e thjeshtë, thuhet që Feliksi, I cili kishte ardhur me gruan e tij Drusila, që ishte judea, se që do të thotë që ai dinte ligjet e njeriut, ajo njihte ligjet 10 vresat, se ishte judease, apo jo. Dhe thuat, dërgoj që ta thërasin palin dhe dëgjoj lidhur me besimin në Krishtin. Pra, pse dëgjoj në lidhje me besimin me Krishtin? Sepse ky ishte thesari
i palit. Çfarë pali ka bërë gjatë gjithë tek letrat Ariana kur e hapi takimin, tha të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë. Dhe dini se si bashkëvepruan mirë për Pali? Pali u fut brenda në burg. Imagjinonin nëse Pali nuk do ishte në burg ato 8 vitet e fundit të jetës së tij. 8, ndoshta ishte 6, ndoshta ishte 9, nuk e di domethënë. Duhet i bëjmë llogarit nganjëherë, por e mbylli jetën e tij në burg. Dakor? Po të mos kishte qenë brenda në burg. Ai nuk do kishte shkruar letrat pastorale, nuk do kishte shkruar letrën drejtuar Romakëve të gjitha këto merall. Por në kohën kur ai ishte brenda, ai kishte mundësinë të investonte ke thesari i tij. Kishte fjala e Perëndisë. Kishin përvoja dhe përjetimet që ai kishte me Perëndin. Dhe në bazë të thesarit të tij, ai shkroi çfarë shkroi i drejtuar, i udhëhequr nga fryma e shenjtë, sepse Bibla thotë që i gjithë shkrimi thotë është i frymzuar nga fjala e Perëndisë. Dhe është shërben për ndrejqe, për korrigjim, për drejtësim. Dakord? Pra, Pali vetë ishte duke investuar tek thesari që ishte brenda vetes tij. Dhe kur takohet me Feliksin, Feliksi kishte mundësinë ta lironte. Feliksi kishte mundësinë vetë merrte në një rishfet që ta lironte. Do të kishte në dorë, do të thotë që Feliksi kishte në dorë të bënte çfarë të donte. Po ta dridhte Pali, Feliksi do e lironte. Po të merrte rishfet, Feliksi do e lironte. Por Pali zgjodhi, a ku ka më mirë që të takohem me Feliksin her pas here, her pas here, her pas here dhe të ndaj ungjillin. Dhe Bibla thotë që për 2 vjet Pali i fliste për drejtësi, për përmbajtje dhe për gjyqin e ardhshëm. Palit po i afronte gjyqi. Pra i tha ka një gjyq tjetër, nga i cili nuk shpëton dot asnjëri prej nesh. Në fakt, e vetmja mënyrë se si neve mund shpëtojmë nga ky gjyqi tjetër është nëse neve me gojën tonë pohojmë Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e jetës tonë, ai që vdiq dhe u ringjall në ditën e tretë. Pra, Pali i foli atit, pika e parë, i foli atit për drejtësi. Dhe Pali e njihte ligjin. Feliksi e njihte ligjin dhe të dy bashkë ndoshta bën një përballje të drejtësisë së botës me drejtësinë e Perëndisë. E dini se çfarë drejtësia e botës është një drejtësi e cila caktohet nga të fortët për të fortët dhe drejtohet gjithmonë për të arritur qëllimet e tyre. Në rastin konkret, kush fitoi drejtësinë? Jezusi? Jo. Jezusi ishte 100% pa mëkate. Nuk e fitoi drejtësinë. U çua në kryq apo jo? Nga drejtësia e njeriu. Por ishte i drejtë 100% pa mëkate. Dakor? Pra kjo është gjyqësia e njeriu, po përse është një gjyqësi e tillë, gjyqësia e njeriu? Është një gjyqësi e tillë sepse ishte gjyqësia që i vinte për interes judenjve. Judenjt donin që Jezusi të vdiste. Judenjt gjithashtu po shkonin mbrapa, po ta lexonin me kujdes pasazhin, po shkonin mbrapa që Pali gjithashtu të dënohej. Sepse po pritikonte ungjillin e Jezusit. Dakor? Prap ishte ligji. Sot e kësaj dite neve nuk jemi domosdoshmërisht në ligjin e në gjyq ose në burg brenda. Por sa e sa herë neve që nga rinia jonë, që kur jemi fëmijë të vegjël, jemi gjatë gjithë kohës nën presionin e asaj që quhet ligji i klasës apo ligji i turmës apo ligji i presionit shoqëror që neve kemi. E kemi që kur jemi të vegjël, e kemi në shoqëri, e kemi në mënyrën se si vishemi, në çfarë neve themi, e kemi derisa neve jemi në moshë të tretë. Dhe nëse nuk kemi çfarë të flasim, e mbajmë gojën mbyllur, por Pali nuk bënte diçka të tillë, nuk bëri kompromis. Dhe ai ballafaqoi. Kjo është drejtësia e njeriu. Dhe kjo është drejtësia e Perëndisë. Dhe tha, dini se sa e lartë është drejtësia e Perëndisë. Ndoshta ai i foli edhe i tha Feliksit, i tha që në drejtësinë njerëzore quhet gabim, quhet mëkat, quhet e dënueshme vetëm diçka që ka ndodhur. Dakor? Që ka ndodhur. Por në ligjin e Perëndisë, një ligj shumë më i lartë. Edhe mendimet e liga që ti ken kok, do dënohen. Domthon, Jezusi thot, nëse ti thot, gënjen apo nëse ti shikon me lakmi syshe të gjitha këto merrall, të gjitha këto paga e mëkatit është vdekja. Ky është ligji i Perëndisë. Asnjëri prej nesh nuk mund shpëtojë veçse nëpërmjet Jezus Krishtit. Kështu që kur foli për drejtësi, tha, besimi në Jezus Krisht
drejtësia vjen vetëm nëpërmjet Jezu Krishtit. Dhe pastaj i foli për përmbajtje. Përmbajtje në një mënyrë tjetër se si neve mund ta kuptojmë përmbajtjen është vetë kontrolli. Kur ne jemi në fuqinë e frymës, Bibla thotë që ecën në frymë dhe nuk do të plotësoni dëshirat e mishit. Dakor? Ka të bëjë përsëri me mënyrën se si neve investojmë brenda për brenda vetes tonë, thesarin në cilin neve po investojmë. Fjala e Perëndis edhe fryma e shenjtë brenda vetes tonë. Dhe kjo do na çojë neve në vetë përmbajtje. Edhe treta i foli për gjyqin e ardhshëm. Tani, tek gjyqi i ardhshëm, a dini juve që kjo është interesante, neve po lexojmë një histori e cila ka ndodhur 2000 vjet më parë, neve nuk e dim se kur do të vi antikrishti, me gjithse kurse të thamë që po piqen, jemi ndoshta afër, por mund jetë një brezë më tuti, mund jetë dy brezë më tuti, nuk e di, domethënë unë edhe që është mësh, mendoj që filmi ka mbaruar, janë ato gërmat në fakt tani, po nuk e dim. Asnjëri nuk e di, Jezusi thotë që asnjëri nuk e di. Për palin, erdhi që në atë kohë, faktikisht. Për neve, mund të vi, për shkak të gjyqit të turmës, shoqërisë që na imponon neve që të mos vetë përmbahemi ashtu siç duhet për të bëjmë gjërat që bota kërkon të bëjmë. Dakor? Por edhe në qoftë se vjen. Çfarë është interesante është që kjo histori është 2000 vjet më parë. Dhe një brez, dy brez, tre breze më tutje, neve ndoshta ndrojmë jetë këtu në tokë pa ardhur Krishti akoma, por një ditë neve do të jemi përpara një gjyqi. Të gjithë thuhet në Bibël. Edhe përpara këtij gjyqi do të jemi edhe neve, do jetë edhe Feliksi. Edhe kjo këtu, në fakt do jetë aty brenda. Edhe nëse çfarë kur tjeta i gjyqi, nuk e di domethënë se si Feliksi, nuk e di se çka ka ndonjë jetën e Feliksit më mbrapa, domethënë, por thuhet që për 2 vjet ai madje thuhet që edhe në fund fare pasi u nda me palën e la aty brenda. Domethënë shoqëri e mirë, 2 vjet domethënë, takim ditë për ditë domethënë, mori ça mori, thesare mori, por nuk i lejoi të futeshin brenda. Dhe një ditë do të jetë përpara gjyqit dhe ndoshta ai do thotë, po prit më se është shkruajt Bibla, është emri im është shkruajt, don emri jote imi nuk janë shkruajt në Bibël, po emri Feliksit është në Bibël brenda. Dakor? Për si një shembull që kishte mundësinë të investonte në thesaren e vet brenda për vete, edhe të merrte drejtsinë e Perëndisë, jo drejtsinë e botës. Edhe nuk e mori. Është një shembull i tillë. Është një shembull edhe për neve si besimtar, të cilët kemi mundësinë të jemi një pal edhe herë e bëjmë, herë nuk e bëjmë. Dhe do vi një ditë që neve madhjeve do të përballem, po flisje me Edonën një ditë, i thash për Antikrishtin që do bëhet kështu, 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 dhe tha Edonë, a mund ta shikoni se si është natyra njerëzore? A mund ta mohojmë neve Jezusin, domethënë pastaj kërkojmë falje? E dini se sa veta e kanë bërë këtë pyetje, e dini se sa priftrinj e kanë bërë këtë pyetje? Dakord? Por do vi një ditë që neve nuk mund ta kompromentojmë dot atë dhe të gjitha këto përplasje që neve bëjmë me shoqërinë me bashkëmoshatarët tan kur takohemi nëpër kafe, nëpër shkolla, nëpër kështu, këto janë gjyqe të vogla. Të cilat mund na ulin neve në opinionin ton me shoqërinë, dakord? Por na vendosin neve lart në opinionin ton me Perëndin. Janë gjyqe të vogla që na përgatisin për një gjyq shumë të madh me Antikrishtin. Dakord? Por që, ndërsa neve kalojmë, Biblia thotë që kur neve t'jemi atje lart në qell, dikush është një nga horroret më të mëdha që kemi neve si njerëz, na dalin të gjitha palarat. Dakor? Edhe kam një lajm të mirë për neve, që Biblia thotë që të gjitha janë vendosur mbi Jezu Krishtin. Biblia thotë që Perëndia, për ata që kanë pranuar besimin në Jezusin, Perëndia i harron mëkatet tona, i harron mëkatet tona. Dakord? I shlyen, i ka vendosur mi Krishtin dhe thuhet, aq sa që janë larg lindja nga Perëndimi, aq janë larg mëkatet tona. Do të thotë që ashtu siç Perëndimi mundohet ta kapë lindjen, por nuk e kap dot. Dakord? Janë larg, janë në distancë barabartë shumë larg, janë aq sa që është globi i gjerë. Po kështu janë larg mëkatet tona, nuk na kapin dot neve. Dhe kur neve të jemi përpara gjyqit, vetëm fakti që neve kemi pranuar Jezusin, e kemi investuar këtë thesar brenda vetes tonë dhe e kemi shpavur Jezusin, pra jo vetëm e kemi pranuar. Jo vetëm e kam pranuar fshehurazi, dakord, por
kur jam përpara të tjerëve, kur jam përpara shoqërisë, nuk e shpall, domethënë, sepse ta shoh si situata, po që e kisha, e shpall shumë më tepër se sa të tjerët. Po po që një bot antikrist, dakord? Un qeshin ato qesh edhe un, dakord? Nga sikleti. Por që Jezusi që na ka shpëtuar, që është thesar brenda vetes tonë, është një thesar I cili duhet shpallur. Kështu që çfarë ka thesari në brendësitë të vetes vet, thot Jezusi, është ajo që del edhe nga goja jonë. Dhe drejtësia që neve kemi marrë në bazë të fjalës Jezus nuk është një drejtësi që e morëm vetëm në një moment, por është një drejtësi që neve e morëm dhe e jetojmë dita ditës. Duke shpallur Jezusin edhe ungjillin e tij. 25.000 fjalë. 15.000 fjalë, 5.000 fjalë, kush do t'i japi Perëndis nga 25.000 fjalët e veta, ose kush do t'i japi Perëndis nga 15.000 fjalët e veta, 5.000 fjalë në ditë, që neve të shpallim Zotin Jezus. Dhe është e mrekullueshme, çfarë neve mund bëjmë. Kjo është çfarë Pali bëri, nuk bëri më tepër. Nga thesari vetes ti, ai foli. Le të lutemi. Zot Perëndinëve të falenderojmë ditën e sotme për këtë fjalë, Fjale fort, Zot Perëndi, për ta përmbushur në jetën tonë. Pasi dita ditë, Zot Perëndi, neve përbavemi me sfida, me presione, trysni nga më të ndryshmet, për të të mohuar, ose edhe në qofse nuk të mohojmë, të paktën për të të fshehur. Ndërkohë që ti, Zot Perëndi, je drita e botës. Edhe fjala jote thotë që ashtu siç ti je drita e botës, neve jemi drita e botës. Dhe një dritë nuk mund të fshihet në rrogos, në babun. Zot Perëndi, edhe unë lutem që drita jote, Zot Perëndi, që është në zemra tona, në thesarin ton, të bëhet e shëndritshme, deri në fund kësaj epoke. Në emër të Krishtit lutemi, Zot. Amen.